Për me dhonë milion hapësirë LDK-s, konsideroj që do duhej, nëse vërtet dojnë me marrë përgjithësi liderët, me dhonë ndërheqjet parëvëkushme dhe pastaj me hop debatin brenda LDK-s edhe me dalë me një rezultat tjetër. Tash me këtë trend që ka ramje të LDK-s, pas 4 viteve, ku mund tjetë LDK-ja nëse shkojmë pra me sistemin e njëjtë? Jo, menime që LDK-ja ka mushu, ka pasur në 2007. Ja, nuk mendoj që ka mushu, po ne du me pa një LDK të fuqishme, një LDK që mund shkojnë në rritje. Një mendim këtu që do shuhet LDK-ja pat edhe krenar Qane pat më herët. Menoj që LDK-ja është më e modës e rezultati, vetë po flasë për përbomjen që ka me përmen asoj. Shkronjat duhet mbushen me vota, jo vetëm shkronjat. Pajtona LDK-ja si LDK, po LDK-ja bate vogël nëse i merë 13%. Kushtrim? Zoti Ferrati, të falenderoj. Më morë me lem, a më më dhonë me lem, vështë të di. Që se për këtë punë jemi. Të përgëzoj se kjo ishte shumë spirituoze. Amo, në kuadrë demokracisë është Zoti Ferrati se shkëmbej mendim. Amo, unë të falenderoj shumë. Seriosisht falenderoj shumë që ishe bashkë me neve. Një pyetje për kryetarin për kush. Jo koment. Pyetje shumë e shkurt. 3 fjalë janë. Ferrati, ja plotësojmë dëshirën edhe pse krenari duhet shkojnë kurs të mësoj